nga dramat e shoqërisë së sotme është braktisja e prindërve nga fëmijët. Për arsye migracioni apo të mentalitetit modern, prindrit mbeten të vetëm në shtëpi ose lihen në azil. I ngacmuar nga ky fenomen, Edmond Tupia pas zbotimit të librit Mosiko Ma ka vënë në skenë dramën me të njëjtin titull. Për 35 minuta publiku shkodran ka ndjekur në teatrin Migjeni historinë e një nëne të braktisur dhe revoltën e një prej djemve të saj kundër vëllezërve të tjerë. Një sfidit, një raskapitje për te. Si nga ana regjisoriale, ashtu dhe nga ana aktoriale, jam mundur që të ndërtoj në një mënyrë sa më të saktë, që edhe për publikun shkodran të vi, dhe më tha një mesaj sa më i plot. Në mbyllje të shfaqjes, autori Edmond Tupia flet për veprën e ti, por dhe jep mesaj ndaj shoqërisë sotme. Ju shkodran të keni një përvep shumë bukur, me rrit një fëmi është si me hapi pus me gjilpan. Respektoni vujtjet të tyre, thinjat të tyre, dhe mos harroni që një ditë edhe ju do jeni nëna ose babalar, dhe që atë që keni bërë ose nuk keni bërë për nënat dhe babalarët tuaj, atë do ju bëjnë dhe juve. Drama Mosiko Ma do të shfaqet në teatrin Migjeni për 3 natë me radhë.